Më lujti që ka qik, Allah, qysh pi palon e qysh pi. Nejse, ta këshyrim klipin. Një dhuratë? E di që do marrë një super dhuratë për te kur dal nga këtu. Vallai keme marrë trash dhe sulës. Ma e keqja është që as e ka kuptu Alba për çka u ka i fol, e para. E dyta, nuk është çështja veç te balimi, po është mënyra qysh Fjolla është direkte, është vetvetja valla, nuk janë nuk i qet dorzat. E di që keni më komentu, po a është ajo shprehjet mira. O njerëz, shprehjet se cili e man përgjithësinë për veti. Për mu është më e rëndësishme në një reality show me kon real, jo me dorza, jo me kon dikush që veç e bën sa për show e sa për publikun. Fjolla e bën se është Fjolla, edhe për shtatë më pëlqy shumë edhe shpresoj shumë mos me hup energjinë edhe mos me bashku asnjë grupi e me hinë në sjellë atë na kujna e me hup total. Për sa të është kështu reale e se anine e bën të vetën, bravo i koft.